Po flinte në makinë, gjashtë oficer masakron me plumba reperin e njohur. Reperi Amerikan Willie McCoy është masakruar për vdekje me armë zjarri nga 6 oficer të policisë së Kalifornisë. Ngjarja ndodhi në zonën e Taco Bello ku reperi kishte parkuar makinën dhe po flinte. Mësohet se ka qenë një punonjës restoranti aty pranë që ka alarmuar policinë duke thënë se reperi 21 vjeçar mund të kishte qelluar dikë. Pas mbërritjes në Taco Bell në 1974 Admiral Kellynch Lane, oficerët ju afruan automjeti dhe vërejtën se shoferi nuk reagonte dhe kishte një pistolet në prerin e ti. Në atë moment, oficerët nuk u përpoqën të zgjonin shoferin dhe të prisnin oficerët shtesë, që të vinin në vendin e ngjarjes, por hapën zjarë kundrejt ti. Kushuriri i ti bëri një reagim të fort kundër policisë pas kësaj ngjarje të rëndë. Ju nuk mund të na mbytni vetëm në një rrugë si ky rast, tha Harrison. Kushuriri im ishte në gjumë, në makinë dhe ata e qelluan 20 herë. Fotot e automjetit tregojnë së paku 16 vrimë plumbash në xhamin e tij. Policia ende nuk ka identifikuar 6 oficerët e përfshirë në këtë incident me të shtëna. Megjithatë, po punohet për zbardhjen e plotë të ngjarjes së mistershme.